Nderuar zonja nënkryetare e Parlamentit të Republikës së Shqipërisë, nderuar zoti nënkryetar, nderuar kolegë, nderuar zonja. Sot jam këtu për të thënë që nuk ka pse proces verbalet të bashkohen të dy bashkë dhe të vinë për arsye të ngarkesës. Ka deputet këtu dhe sot unë s'do bëj asnjë këshillim, që ndjekin me vëmendje çdo proces verbal dhe çdo fjalë tonë. Ka dhe nga ata që buzëqeshen të bëjnë shumë mirë. E nderuar zonja nënkryetare, kam dalë këtu edhe për një çështje procedure. Sot jemi në Tiranën 100 vjet qeveri shqiptare në Tiranë. Prandaj do t'ju kërkoja juve, meqense nuk është kryetari i parlamentit zoti Gramozruçi këtu, nuk dua si parti konservatore, si deputet i këtij kuvendi të shoh komisione që mungon flamuri kombëtar. Nuk ka shans më. Ka ardhur Partia Konservatore, kemi thënë këtu 10 muaj më parë. E kam ruajtur pikrisht flamurin tani të qëndisur nga familja e Kazazve dhe Belishova, e keni këtu, ju zonja nënkryetare, së bashku me Ervin Bushatin, ku është zoti Bushati, të vita marrë këtu, ju lutem, të vini dhe të vendosni ju në komision, e nderuar zonjë, nënkryetare parlamentit. Ky flamur duhet të jenë në çdo komision, në çdo institucion, nëse kujtim gjuzi, nuk do të shoh, me njerë, drejtori, do t'i kërkoj kriminisit ta shkarkoj, në çdo sekund. Ka që kisha, zoti Bushati, ju lutem ta merë një flamurin. Është i qëndisur, është i qëndisur, është me dorë i qëndisur. Si i marit gosë? Falemderit, zoti Gjuzi, për vënin dispozicion të flamurit, një sqarim të nderuar kolegë dhe kolege. Në këtë seancë miratohen proces verbalet e dy seancave të më pashme, pasi ne patëm një seancë ditën e hënë, me datë 3 shkurt të vitit 2020, për shkak edhe të përshëndetjes që bëri presidenti i Parlamentit Evropian, zoti Sassoli. Por si regull, ne miratojmë proces verbalin e mbledhjes para ardhse. Nëse nuk ka diskutime të tjera, proces verbalin